Pas sportit, kalojmë në hapësirën e intervistës, do të flasim fakt për mjedisin dhe njësër problematika që janë evidentuar në sektorin e pyjeve nga disa raportet publikuara së fundit për diskutuar për këtë çështje dhe të tjera kam të ftuar në studio ambientalistin zotin Lavdosh Ferrunit. Përshëndes, falenderoj që jenë në studio. Ndoqëm edhe nga kronikat nga një raport i fondacionit për kërkimin pyjor në Europë, rezulton se Shqipëria është një ndër vendet me më pak pyje në kontinentin e vjetër. A duhet na mërzis kjo? Unë do thoshe që është një nga vendet që ka pasur një regres në këtë pikpame të hapësirës pyjor në raport me popullsinë totale, se realisht Shqipëria është e pasur në pyje. Nuk hyn në vendet më të fundit të varfra, po që dëmtimi ka ndodhur intensivisht, madje këto 20-30 vitet e fundit, po edhe më përpara. Themi, këto 60 vitet e fundit, fillim që nga vitet fundi viteve 50, edhe në vazhdim, deri në 90-ën me një lloj politike të mbrapshtë asaj kohe për ta kthyer, është një parullë e famshme, t'i kthejmë tokat, malet dhe kodrat në toka pjellore, si dhe fushat, dhe kjo krijoi një problem të madh për pyjet, sidomos pyjet e ulta, dhe krijoi mjaft probleme, jo të menjëhershme, për arsye se atëherë që politika për të prodhuar, për të konvertuar këto në sipërfaqe, për të prodhuar grur e misër, dhe pra kryesisht kultura një vjeçare, gjë që në pikpamje afatgjatë krijoi vërtet një problem që është edhe sot evident nga pikpamja e erozionit që krijoi. Ne jemi një vend me erozion të madh, Shqipëria, dhe është i njohur për arsye të pjerësisë. Gjatë mungesa e pyjeve e shton dhe më tej. Sigurisht, domethënë pyjet janë një lloj amortizatori të lëvizjes së sedimenteve nga zonat më të larta, sidomos thash në Shqipëri që dominojnë tokat e pjerta, zonë tipike malore me 3/4 të sipërfaqes malore, dhe pyjet ishin pikërisht barjera që ruan dhe ekuilibrat të gjithë ekosistemit në vendin tonë. Dhe ajo që nëse deri në 90-ën kishte një lloj raporti të ruajtjes së ekuilibrit të prerjeve me pyllëzimet e reja, që ishte shpesh edhe 1-1 raporti, po diçka më shumë në favor të prerjeve, tani kemi pasur... Statistika e fundit tregon që është 4-1, pra priten 4 pyje dhe mbillet 4 pemë. Duhet jetë diçka më e zbutur, edhe për efekt të moratoriumit të pyjeve, ka qenë edhe 5-1, ndoshta edhe më shumë, nga statistikat, sidomos nga vitet 2000 deri në 2015. Unë citoj një raport të Agjencisë Europiane të Mjedisit, që ka bërë, ndoshta mund të jetë dhe studim disi vjetruar, por gjithsesi është, domethënë një po, ajo është, e kam parë në të studim, është kështu, është bile edhe pak më shumë edhe se 5 herë ndryshimi i raportit të preve me. Po, tashmë mund të jetë, për shembull, llogaritet që janë rreth 3 milion metra kub dru që priten, dhe 2,5, 3 me gjithë ato që mbeten në pyll, se jo të gjitha mund të transportohen dhe të marketohen, dhe rritje vjetore specialistët e llogarisin rreth 1,5 milion metra kub për hektar. Kështu që kjo diferencë është, edhe kjo është shqetësuese, nuk e ka asnjë vend evropian këtë, edhe kjo përbër një shqetësim për faktin se edhe pse kemi moratorium prap është e zbalancuar. Rritja vjetore... Kemi dëgjuar të flitet për krime mjedisore. Po vendosën realisht përgjegjësit përpara krimeve që u takojnë, pra janë përgjigjur në gjykatë ose në përballë institucioneve të tjera të drejtësisë? Nuk ka pasur një, edhe pyet shpesh edhe janë djegur masivisht, ka pas prerje masive, dhe unë nuk di në dijenin time ndonjë që të ketë bërë një efekt publik, një lloj ndëshkimi, dhe ndërkohë denoncimet nuk është se mungojnë, kemi parë vazhdimisht publikohen. Denoncime ka, gjoba ka, por efekti nuk ka qenë i mjaftueshëm. Unë mendoj që mbajtja në mënyrë konsekuente e këtij moratoriumit vendosur, që është 10 vjeçar, mund ta rehabilitojë situatën, dhe
si që thashe dhe për fat keq, shenjat nuk janë aq optimiste, edhe pse moratoriumin e kemi. Ndoshta një arsye është këtu që ka akoma teritoret Shqipërisë që e sillojnë ngrohje nëpërmjet druve të zjarrit, dhe kjo është arsye kryesore. Pra konsumi nga drutë e zjarrit është i madh, po kjo mund të kontrollohet lehtësisht, mund të kombinohet me elemente të tjerë, me gazin kryesisht, sidomos në zonat e ftohta, në Korçë, në Kukës, mund të ketë politika më inkurajuese. Mendon se janë kushtet ekonomike që shtyn drejt ngrohjes me dru? Është e vërtetë që ngrohja me dru është 2-3 herë më e lirë se ngrohjet e tjera, por këtu mund të hyjnë edhe skema politika dashamirëse për zona margjinale, zona periferike të vendit që kanë edhe klimë më të ftohtë dhe natyrisht vjen një lloj balance në këtë çështje, por shteti duhet pikërisht ta shohë në këtë këndvështrim për arsye se pasojat nga prerja e pyjeve janë shumë më të mëdha se që mund të mendoj dikush thjesht në raportin ekonomik të tyre, për arsye se ato kanë efekt drejt për drejt pra çpullëzimi, dëmtimi i pyjeve, efekt drejt për drejt në shumë element tjerë, disa të padukshme. Për shembull, erozioni që ndodh Bregdet është pikërisht kryesisht për shkak të prerjeve dhe të themi të pyjeve në mënyrë konsiderueshme në zona të tjera dhe kjo krijon që pastaj në zonat bregdetare të kemi humbje toke dhe të afrohet deti më shumë dhe kështu që humbasim territor edhe në zonat bregdetare. Dhe nga ana tjetër, çështja shumë e rëndësishme e biodiversitetit, pyjet janë ato që janë habitat për lloje të ndryshme. Shqipëria fatmirësisht është vend i pasur me faunë dhe florë spontan nga më të pasurat në gjithë zonën e Europës. Kjo është tashmë shkencore, vërtetuar, por dëmtimi i pyjeve dëmton aq më tepër pikërisht këto lloje që janë edhe të veçanta dhe janë të rrezikuara. Domethënë në listën e specieve të rrezikuara, shumë prej tyre janë pikërisht për arsye të humbjes së territoreve, habitanteve të tyre, të pyjeve të vigjë, pyjeve të vjetër. Dhe natyrisht kjo nuk është shumë e dukshme në pamjen e parë, por realisht efekti këtyre është mjaft i konsiderueshëm. Ndërkaq edhe çlirimi i dioksidit karbonit, Organizata e Kombeve të Bashkuara publikoi një raport në nivel global ku tregoi se pas 4 vitesh në rënje dioksidi i karbonit vijon në një trend rritës, gjithashtu problem kjo çështje mbetet edhe në Shqipëri. Një prej fajtorëve kryesor është përdorimi i makinave. Kemi indeks më të lartë se Serbia, Kroacia dhe Bosnia. Përse i përdorim kaq shumë makinat? Në fakt, po më pyet mua që me thënë drejtën unë kam dhe unë një makinë për e vitesh, dhe që u bë gati 2 vjetë që është në garazh, për arsye se unë e shoh shumë të leverdishme nga shumë pikpamje, të lëviz me bicikletë dhe këtë bëj, edhe shoh me kënaqësi që edhe shumë të rinj po i drejtohen kësaj lëvizje. Ka një trend pozitiv? Sigurisht ka një trend pozitiv në këtë drejtim dhe është për të inkurajuar edhe me politikat që bën, edhe me investimet, në infrastrukturë, diçka po ndodh në Tiranë në këtë drejtim dhe kjo duhet ndodhë edhe në qytete të tjera, sidomos nga Shkodra deri në Vlorë. Natyrisht jemi një vend shumë i përshtatshëm që mund të inkurajohet kjo gjë dhe shumë pozitive në aspekt reduktimit të CO2-shit, se nuk kemi alternativë tjetër, aq më tepër Tirana që është një qytet shumë i dëndur dhe nuk ka shanse që numri i makinave të zvoglohet, dhe unë kam thënë edhe disa herë të tjera që ne si qytet kemi numrin më të madh makinave për kilometër katror, edhe në krahasuar me vendet qytetet e zhvilluara të Europës, me Berlin, me Amsterdam, po të shikosh të bësh krahasimet nga Wikipedia, do të shikosh që çuditërisht ne kemi 3000 makina për kilometër katror, ndërkohë kur ato kanë 2300, 2400, dhe kjo do të rritet për arsye se ne për 1000 banor kemi 180 makina, ndërkohë kur ato kanë 400-500. Pra tendenca është që edhe makinat për 1000 banor do të rriten, kështu që vetmja rrugëzgjidhje për këtë situatë që ka në qyteti. Teknologjia e përdorimit të
burimeve tjera të energjisë, është e mundshme pra makinat me energji elektrike që funksionojnë ndoshta hibride ose pse? Ajo është një alternativë, po duhet parë në mënyrë relative. Mbetet kostoja një pengesë në këtë aspekt? Kostoja nuk është faktor shumë evident, nuk është një diferencë shumë e madhe, por natyrisht nuk parashikohet që për 20-30 vjetë dhe më thënë të kemi në një lloj dominance të lëvizjes trafikut në përmjet energjive alternative. Nafta është bish e vështirë për të mundur, kështu që besoj që ne nuk duhet presim çfarë do ndodhi, ne duhet marrim masa sot, se realisht çështja e ndotjes së ajrit është një problem i madh për Edhe në pyetje të fundit do të lutesha shkurtimisht për efekt kohës. Kemi patur kritik nga Komisioni Evropian lidhur me një hidrocentral që po ndërtohet në Vjos, kërkon të vlerësohen saktë impaktet ekologjike. Jam në dieni të këtij raporti, është shumë pozitiv dhe kritik për qeverinë shqiptare, aty kërkohet që të bëhet një vlerësim strategjik mjedisor. Për arsye se deri më sot operohet në mënyrë shumë jo profesionale, mund të themi fjalë më të mirë në aspektin e vendimeve që merr qeveria, por mund të quhet dhe klienteliste, se nuk ka kuptim që të ndërtosh një apo dy hidrocentrale, janë dy të paktën Poçemi dhe Kalivaçi në Vjos, që nuk ka një studim se si shkon ecuria e gjithë luginës lumit, qoftë se këto hidrocentrale do ndërtohen. Dhe kështu është koha e sotme duhet të ketë një vlerësim strategjik mjedisor. Jo, kam një ide ose kam një, si të thonë, koncesion të pakërkuar, dhe kjo ka ndodhur, dhe urdhoj ja ku e ke vendi, bën një studim VNM që kalon lehtësisht me ato firmat që i dim në si kalojnë, dhe funksionon. Por, sidomos në këto dy hidrocentralit, po ta lidhe me pyetjen e parë që më bët për Pyjet, pikërisht këto prerjet e pyjeve kanë bërë që pikërisht në këtë zonë këtë sedimente shumë të tepër se që mendojnë ai investitori duke parë sasinë e ujit që ka Vjosa, për arsye se ato mund të mbushen shumë shpejt dhe nuk ka dhe efektivitet ekonomik ndërtimi hidrocentral në atë zonë. Se sedimentet bëjnë që të paksohet lartësia e ujit në liqen dhe të ketë më pak energji të prodhuar. Dhe nuk funksionon. Nga ana tjetër, nga ana e turizmit që kemi një boom shumë të madh edhe të pritur në të ardhmen, edhe shikohet si një drejtim strategjik kryesor i vendit, atëherë është nonsens që ti të evitosh një nga pasuritë europiane, do të thoshja, për arsye se Vjosa është një pasuri europiane për bukurinë që ka dhe që është i vetmi lum i egër në Europë me këtë madhësi. Dhe ne vazhdojmë me këtë historinë e hidrocentrale. Më lejoni që të pyes, nuk desha të pyes, po desha të kritikoj në farë mënyre edhe iniciativa për të marrë vendime për hidrocentrale në Vjos Veç, Kalevaçi dhe Poçemit, edhe në lumin e Vlorës, që është prap një nga degëzimet më të mrekullueshme të Vjosës, që është një koncesion tani për 4 hidrocentrale për të ndërtuar në këtë zonë. Madje edhe për të prishur ca pyje shkurishte të vogla, për shumë me biodiversitet shumë të pasur, duke bërë gurore etj. Pra, jemi në një situatë eksaktësisht gjëja më e saktë është kjo që ju përmendët, ky raporti vlerësimit strategjik mjedisor që mungon aty dhe që duhet bëhet patjetër. E qartë. Zoti Ferruni, falenderoj edhe një herë për intervistë. Faleminderit dhe ju.